Një shkronjë shkruhej për 10 sekonda, po ta shkruante një person, atëhere do t'i duheshin 4 minuta, dhe kjo ëndër pa ëndrim është ajo e cila e ka ndërtuar organizatën e lëvizjes vendosje. Kosova do të më shku në KB. Kemi luftu fuqishëm për pavarësinë e Kosovës. Përgjegjësia për këtë vend është edhe vajzave dhe djemve. Edhe jemi shembull për shumë organizime. Saktësisht para 20 vjetëve, parafërsisht në këtë orë, aksioni ka qenë i përfunduar, e kemi shkruar jo negociata vetë vendosje te muri i UNMIK-ut ku është Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës. Dhe në mënyrë që ta shkruaj me sukses, jo negociata vetë vendosje e kemi shkruar me sprej me 24 aktivistë, sepse aq shenja janë. Dhe se cili aktivist e ka ditur se në cilin vend do të shkruaj shkronjën e vetë, e ata që shikonin në anën tjetër të rrugës Agim Ramadani e shihnin tablën e plot me parullën jo negociatave të vendosje në murin e UNMIK-ut. Një shkronjë shkruhej për 10 sekonda, po ta shkruante një person, atëhere do t'i duheshin 4 minuta, rrjedhëmisht nuk do ta shkruante sepse do të ndërhynte policia. Ju e dini që stacioni policor qendror aty është shumë afër dhe e vetmja mënyrë që të shkruhet mirë suksesshme parulla ka qenë që ka një shkronjë për aktivist. Vetvendosjen e kemi filluar me ëndër, jo me realitet. Realiteti ka qenë i padëshirueshëm. E ëndra është ajo e cila na ka vënë lëvizje. Mirë po një ëndër pa ëndrim. Një ëndër të cilën ti nuk e ushqen e kultivon në kokën tënde, po e bën solidaritet, e bën simpati, empati, e vën në vepër. Dhe kjo ëndër pa ëndrim është ajo e cila e ka ndërtuar organizatën e lëvizjes vendosje. Domosdoshmëri, ka qenë nevojë themelimi i vetëvendosjes nga vetë populli i Kosovës. Tash në mëngjes u qova të menu vetë me vete çka kanë qenë ato pikat tona, le të themi, kundërshtuese, të rëndësishme, ato që kemi dashur mi ndal na për gjatë këtë karrierës tonë 20 vjeçare. Unë i grumbullova një 10 pikat. E para e kemi kundërshtuar UNMIK-un. UNMIK-u do të mu largu pi Kosovës. Mirë po na nuk jemi konë gjithmonë kundërshtues. Na i kemi kundërshtu kontradiktat false, edhe kemi thonë gjithmonë alternativën, çka është zamendësimi për këtë. Na kemi thonë, UNMIK-u nuk është bashkësia ndërkombëtare. Bashkësia ndërkombëtare janë shtetet që na animojnë, ashtu funksionojnë marrëdhëniet ndërkombëtare. Po UNMIK-u do të më shku, e Kosova do të më shku në KB. Na kemi qenë protektorat ndërkombëtar. Protektorati do të më përfundu, e kur jeti shteti bën ulse në KB. E dyta, na i kemi kundërshtu privatizimet e korruptuara të pronës publike. Ne kemi kundërshtu planin e Ahtisarit, sepse na erdhë me shumë vegza për shtetësinë tonë. Na e kemi shtyr gjithmonë përpara dhe kemi luftu fuqishëm për pavarësinë e Kosovës, për shtetësinë e Kosovës. A mu joni shtetësi me shumë vegza. Një shtetësi e cila i amnistoi edhe strukturat e Serbisë atje, një shtetësi e cila e ka parakosh krijimin e komunave treja serbe. Këto janë kërkesat Beogradit kanë qenë. Si vetëvendosje ka trajtu politikën, pra jo si mjet për pushtet, por si mjet për ndërgjegjësim. Pra vetëvendosje ka insistuar në lidhjen e ngushtë mes qytetarit dhe politikës, dhe thjesht nuk është ndërtuar mbi interesa personale, por mbi parime. Dhe mbi guximin për qenë i drejtë edhe atëherë kur është shumë e vështirë. E këtë shumë prej aktivistëve tanë e kanë ndi edhe në lëkurën e tyre. Dimension tjetër i rëndësishëm është roli vetëvendosjes në thyrjen e paragjykimeve gjinore. Shumë prej aktivistëve tona që kanë qenë të arrestuara ndër vite janë përballë me, si me thënë, mendimet, qysh po proteston, ti je vajzat nuk protestojnë, vajzat nuk burgosen, e pra aktivistja vetëvendosjes ka arrit me emancipu shoqërinë, edhe me tregu që Lëvizja vetëvendosje ka thyer shumë mite. Një prej tyre është se një organizat që vjen nga baza, grassroots,
nuk mund të ketë sukses, po nuk pa të mbështetje nga të fortit, nga të mëdhenj, nga fuqishme. Realisht ne nuk e kemi pas atë. Si thash më herët, jena luftu, pothuajse nga të gjithë. Por për shkak të vullnetit, punës të jashtëzakonshme, sakrificave, ne jemi ku jemi. Edhe jemi shembull për shumë organizime edhe në mbar botën. Edhe për suksesin, por patjetër edhe për kreativitetin, siç e përmend.